Aliat i Partisë Demokratike, kreu i PVD-njës Vangel Dule, ka komentuar për herë të parë situatën në Partinë Demokratike, ku vion përplasje mes dy grupeve. Si pas të zgjidhja vjen vetëm nga demokratët. Të takon demokratëve të atashohen pran rrymave të ndryshme, që do të bashkëpunojnë me atë që demokratët zgjedhin si të parin e tyre, nuk në takon as pak ne të ndërhyjmë në këtë proces. A ju shprehte për presidentin e ri që do të pasojë Ilir Metën? Zgjedhja e presidentit, nga ana e majorancës, me procedurat të njohura, thjesht dhe vetëm, do të zgjedh një noter publik të politikave qeveritare, për të cilën nuk ka as pak nevojë vendi.